ka një mënyrë për të qëndruar të informuar me lajmin e fundit në faqen më të madhe të lajmeve. Shkarkoni aplikacionin e Ora News në Android dhe iOS. I thjeshtë dhe i shpejtë. Nuk humbisni kurrë ngjarjet të reja, videot ekskluzive. Një aplikacion me dy live stream, Radio Televizioni Ora për emisionet më të ndjekura dhe Ora News për ngjarjet live që shënjojnë jetën tuaj. Merrni me vete edhe Radio Orën. Shkarkoni aplikacionin e Ora News dhe me një klik e gjithë bota direkt në dorën tuaj.